Ose kam, e kam paketën, mere. Dhe ja, pra miq libër të Guinnessit njeri i parë që s'bo gabime në jetën e saj kur. Në Big Brother, ku në Big Brother? Në, edhe në Big Brother, mos me bo gabime. Mos me bo, që këtu s'ka shanse mos bësh gabime. Këtu, jo gabime, po këtu jena zhyt del, fund gabime. O kam bërë unë gabime, o s'ka bërë njeri këtu. O kam bërë unë, o s'ka bërë njeri. Që rrini rahat. Andaj veç, pasha Alloj, që ta bo goja. Gabimet më të mdhaja këtu unë i kam bërë. Pa merak. Nuk ta bo kërkush në botë. Pa merak. I kam bërë me veten time. I kam bërë me jo, veten time. I kam bërë me veten time. Vetë je lop. Pse je lop? S'ka njeri që ka gabu më shumë se unë këtu. Ti vetë po bë filma, vetë s'po merr vesh, që ta bo goja, që ja bë njeri vetit, s'ja bë kërkuj. E vërtet po, është, është e vërtet, po pse tash ti do me akuzu ti tërkon, ti, ti, jo, jo, vetit, vetes time po, vetes time po, po, vetes time po, gabime të rëndë kam bërë. O e zemër. Të rënda i kam bërë. Ani, ani, tash ti do me përmisu gabimet e tua, me lagë të tërkon me zhyt, jo, më s'mund është kur. Me përmisu gabimet e mia nga mëngjesi deri në darkë. Nga mëngjesi deri në darkë. Duke zhytur ma heq të drejtën. Kush ma heq të drejtën? Duke zhytur diçka që s'është e vërtet. Nëse ti, nëse ti zhytesh, më vjen keq. Do me thënë që ke bërë diçka. Ja, nuk zhyta unë. Unë vetëm po merrem me veten time. Unë se një vetën zhyt. Po merrem me veten time. Po unë se një vetën zhyt. Është e drejta ime. Argumenton mbro veten tënde. Mbroje, mos më bëj viktimën, po më sulmon, s'po të sulmoj. Jo, s'du me mbrojt se ki trauma loj. S'du, ki trauma loj. Po më nona me mbrojt veten, po më nona me mbrojt veten, po qartë është, shkon apet kon, vjen apet aty në gjendje të keqe, s'du. Mos bëj viktimën, se unë kur e mbroj veten, ti thu, po më nëse ti poshtë. Jo, nena, jo, knena, ti a di ç'më ke bë mu. Zemër, s'du me shku atje, s'du me shku atje. Nëse unë e mbroj veten, ti po një është keq. Sulma është. Pse nihesh keq nëse mbroj veten unë? Të ndërtoj skema mbas shpine, të shpif për ty mbas shpine, s'du me mbrojt as veten. Të bëj lojra me të tjerë në kurrizin tënd, këto janë sulme. Të vi dhe të të them që ditën e parë ti je hipokrit dhe me ty do merrem këtu. Unë të kam thënë vazhdon punën tënde, më lër të qetë, s'du të kem të bëj me ty. Natën e mirë. Ke ardhur, ke bërë të mirin, prapë kam thënë, të kam falë që prapë mos merrem me ty. Dhe në momentin e parë që unë them mendimin tim për një situatë, nuk e mbaj më brenda siç kam për 3 muaj ditë, ti thua po më sulmon mua. S'po të sulmoj ty. Mbrohu. Atëherë mbrohu. Okej, dhe po mbrona, veç ne mbrona se po shkon nivel, po shkon apet po po kanë vëlla. Çka kam të bëj? Ai nuk është sulm. Çka është ky? Sulme janë ato që bëni ju këtu. Po ti s'po do me me mu. Skema që bëni gjëra me tendencë, me paramendim, që shkoni dhe shpifni. Që përdorni informacione, këto janë sulme. Prime. Këto janë sulme. Po, ato janë sulme. Mos më thirr pra me flajt, mo mos unë njeri keq. Mos unë po ta luaj lojën, mos më thirr me flajt. Që kur je duke pirë kafe, të vjen dhe thotë dikush, oj pa fytyrë, kokë, Zemër, unë thash jo, s'du me flajt, jo zemër. Ai që ke bërë ti në kuzhinë kur bëja unë bukë me vezë, ai është sulm. Nuk duhet ti më shku apet gjendje që shikon. A do me ditë. Edhe me ma lënë mu fajin apet ti ma ke bo. Jo zemër, harroje atë sen.